Pak drit. Pak drit. Pak drit e shok, o vla. Të lutem pak drit në këtë natë ku shpirti vun. Kur të dhembe, s'disht të dhembe. E syni qonë nuk ka. Uren. Nuk tin që ren. Doni zdin se qëtan. Pak drit. O bur. O ero nga do që t'jesh. Bur që shkatron dhe që ndërton sërish. Pak drit vetem të lutem shirë të kesh. Se ta qmendem në këtë natë pëjqumë dhe papishë. Oh, ta kishe pishën të madha dhe të ndezën. Me flakën e pishës në qelin e kësenatet të shkryshe kushtrimin. E u burit retun, do të shifshe valen tande në majtë një shpate. Nadia mirë. Nadia mirë, Milosh. Si ke një? Mirë të falenderës, mirë. Shkova e mbulova pak Aleksandrin. Gjithmonë flenë zbulut. Mos ki gojle, Milosh. Ate kam kujdes vetë.
Ti shi vetën tome. Ani me bonesh, s'ka gjë. Mos harro me i ble atë që kemi premtu, a? Jo, jo. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Miloš. Ku po shkon Despin? Tek Tezia. I lexova veshët. S'të paskën për gjë. Nuk mund të flasim në rrugë. Por desha të të them se mram kam metun ta natën pa gjumë. Kam frikë për ty. Frikë për mu? Po. Po pse? Ti vërtet ke vendosur me i dërgun Tiranë me i botu. Po. E nuk tutesh? Ja. Po ti nuk e shkruajt kur gjatë për kreshnik, të pështoj zavallet, por... Për dashunin. Po. Po, Despin. Sepse jetë e jonë kam ma shumë dhimbje dhe bujtje se sa dashunin. Dhe unë ashtu mendoj sa është. Prandaj kam frikë se s'ke për ta pasun të letë. Ti jesh indiferent, ndaj kozë dhe shëqnis, si kur ishqim kështë gjallë. I nëshëm është aji që nuk e peshon vepër në vetë me kandarin e rrezikut. Falsajem pak larkë. Miru pafsh. Miru pafsh. Mësusi. Nadia mirë. Nadia mirë, burra. Nadia mirë. Sigini një. Mirë, sigini një. Zot një mësusi. A dënë bicikletën? Po në shkollë, pse nuk vini? Ne bashkë do të mësajmë. Do të luim bashkë. Edhe bicikletën do të anapë. Po pse? Pse nuk vini në shkollë, pse? Ti e njëri ma kumë. I Malkom? Unë i Malkom. Po nga kush? Zatë mësuesi, falë zatë mësuesi, i kam dorë të nëjta, nuk mund të falë me dy, po mjeftofe të qimja thilë. Alla Ile, sa ta mërmenja? Sa o këmisht dhe të nëzjarën këthi? Unë nuk kam artu me pëshu thion tanë, zoti Kryplak. A, vërtet, vërtet. Puh! Prej valkurën thilë. Mitë nuk pëvinë shkollë. Kam një avgje presë. Në qovë se këtu ka njerës që nuk e dunë shkollën, dhe me ta bashkohet dhe Kryeplaku, unë do i drejtojmë qeveris. Eh?
A thu ka ko qeveria mu marrë me njërës të humë, në marrë zëtë një mësus. Ka fukaralek, marrë zëtë një mësus. E ku ka fukaralek, nuk i bjen nërmend njëriut për shkollë. Ka tu nartë ma parë duen me që u fmit me kulat në i lija, në i dele, se sa? O, duket. Duket se fukaralek u hyni këtu që kurse i mil dera popit. Zëtë një milësh? Ti e ortodoks, njësaj si na, e nuk t'ka hije me folë kështu. Qa hynë kisha në këtë pazar? Unë kërkoj të vim fëmijit në shkollë. Ka që kisha? Kush është? Oh, sa mirë bëtë që erdhër. Si e dhe spin? Mirë. Urna, si e spiro? A jeni mira? Mirë. Milosh! O, Milosh! O, Spiro! Despin. Unë kam bëhë një gabim. Kam lezu vjeshe dhe tua. Unë ja dhashë rastisht, Spiro. Despina erdi këtu me takute me motër, e unë i tregova vjeshet. E që rëndësi ka kjo, Milosh? Rëndësi ka që unë në to. Shaf një poet të vërdet. Dija, Spiro. Ne kemi aq miqësi bashkë, sa të mos i lejojmë njëri tjetrit aq teprime të pameritume. Unë jam njeri i zakonshëm. Milosh, kena bë fjalë e na grind. Unë them se poeti duhet shkruaj për të bukurën. Ti je zakonshëm. Ndërsa Spiro... Po si. Para si pas te e, poeti duhet shkruaj tingëllime për shkodrën. Kështu? Këndojnë në mëngjes së bashku 5 kumanore. Këndojnë a i mbi shkodër ende fjetë. Mi marana i qetë vetëllun kureshtare, agimi i jëdhën liqe, synin e qetë. Bukur, tinglojnë bukur. E kur shkruun poeti kështu? Në një kohë kur njerëzit vdesin urije, në rrugë, në malësi, e kur papunësia bën kërdin. Jo, më zdesha të thëmë këte. Ma ne i s'fola për lirin, por për urin. Për vujtjet shpirtnore. Pra tangës që nga mbyt nga që jemi të prapambetun, të vorfën. Unë mendoj dhe spinë. Se nuk është njërzore të këndosh një shpi ku ka vteki. Por dhe ma pa njërzishme është të bashkë letërsin njërës të ngopun, të lundun. Një vend ku vdesin urije, dhe ku liria është vetëm për mizat, gaforet dhe deputetet. E thej shumë bukur, Milosh. Ju më kishë kuptut. Psa, nuk ka vend në në bolë që janë shumë atë pasun e matë qytet në mësena, e që lirin e kanë vetëm një fjalgoje. Po, ka dispin. Por në këtë kohë të vështirë që pojetojmë, ne nuk duhet të jemi vullnetet të ndrydhëna. O vullnetet të ndrydhëna. O vullnetet të shtypuna. Shkun një prangat e mbrapshta. E me britëm nga dhënyse me hove viganesh dëshira shkatruse, turnë një në të gjitha anët, edhe poshtë në dhe zbritë. Ndoshtë aty kini për të gjithë fillin e një himni, që i lirie vjetër ndër kremtime këndon të ndërsa zemra e kombit, një lidi këndon të. Përse po thret zani zotit, Spiro? A nuk e keni marrë vesht? Pesriko në një mrekulli e ka marrë dhe në tonë qytetin. Oh, e cila mrekulli në e paska pasë rallën? I shejti ish në nu, ka lëvisyt. Thank you.
vjesh e zbet, eftot si rase lorit, me sy bëhini si hini epsheve të djegunat të gjalesës, me buzdo ollët të kuqe, ty kajtana pshertime që mbysin, ma la dervon kujtimin, kujtimin eftot të kalesës. Pre lutje shjotal se dul, dhe në lutje prap bashkon, lutje t'i flenë gjithë kund, ndër sy, ndër buz, ndër gishta. Pa lutjet e saja bota kush e di çfa do kishte, por dhe nga lutjet e saja ende si spardhi drita. O murgeshe zbet që qon dashni me shendent, që në kësas par aty në digjesh si qëri u pranëterit të dua zbulon veten, smiru o kam shendrëmet, mos u lutë për mu se du pash pash t'i vi ferrit. Njëpe të kemi memnjen dhe t'i hapim sytë, se ka arë një kohë e vështirë fort për lavrim të fesë. Mosha re, sidomos gjelë të varza. Hamilës si tu, ashtë rrugë padrë jasot? E prej votre, këta njerës merë në mësimet mrapshta, janë antikrishta, janë pape, këta heretik, në mësimet masonike, laike, bolshevike, asit doni me thyrë, ton me pikë, dritën e fesë në të tokë. Shmish në mu, në grish që të malkojmë heretikët ku do që nëllën. A nuk të njënë në është dhe ke ba një faqë nuk e din? Jo, Despin. E kam i dasht. Kjo drita e zbet. Kjo ajri rand. Këtu shpirti nuk mund të ngrije në nëllësin e vetë. Kam e landor. Mshira e të lumnushmit ashtë e male, dhe Zoti që kujdeset për zoqët e qilës, s'ka me lanë njerëzit të vdesin nga unja. Po unë si tjetoj, këte kurs ma dhe, po unë duha tjetoj. Na, falë një sënë. Zotit e dhe. Na, falë një sënë. Zotit e dhe artajtë. Pse nale, Milosh? Vështërojt lypës, Spiron. A vune regja? Po, strajse në bosh. Strajse e ti u mosh plot e për plot. E mi se? U mosh plot me zotit dhasht. E kush e ka pash në anon të lëvis syt? Syt e priftërmet. Dhe njerëzit u besojnë? Për fatë keq po. Në vënd që ti besojnë lypsit. Gjithë shkasin mesijet. Por jo, Milosh. E ardhme jo, nuk do tjetë kjo. Ne jemi disa shokë që kemi formuar një grupë komunistë. Besoj se edhe ti do të afrohesh me ne, apo jo? Spira, lene Miloshin të shkruj. Ai nuk është si ju. Ka një pasion fisnik, e sa për politikën? Nuk ka ardhë pa politikë, Despina. Apo jo, Milosh? Arti është një nga format të ndërgjeje shëqnore, dhe që ndroni lidhën fort me politikën. Thank you.
që më keni blak fort, zotë mësus. Në që i baba me usirë. E një ngroj të këna, zotë mësus. Po, unë jemi malku, Milje. Po, pina e ka thanë, zotë mësus. Mirë, mirë, Ilje. Bënë shaka. Popi në rrezë, zotë mësus. Një ditë, hëngra, vjetë shkopin në këtë dorë. A do me ta të reguaj se ku e ka fshe? Po, unë nuk jam gjendar, Ilje. A do të vini të knapra? Mirë. Do të vini. Urdo. Të falem mers. Të në falesh, zotim sus. Djalim tha se ishe lak shumë. Po ti eja e buri dheut. Konaku i në shqelë për mësusin ditë e natë. Edi. Por unë duj që edhe dere shkollës ti të hapun për fëmijët. Për këte, mos të kesh hish marak, zotë një mësus. Mjerimi në dridhën e synit të kërthini, dridhët po si plaka e mekun qërini. Në tavan të timum dhe plot merimanga, ku hi e njerëzisht dridhe ndërmure plët danga, ku fosh një smu me qanë si shpirti keq, të nduk gjitë shterën e të zezës anë, e kjo prap shtatë zanë, malkon zote dreq, malkon fryt në vetë, malkon barë në randë. Valësaj trishtu shumë ashtë djevi skamit, foshin për kundin lot edhe të fshamit. Muslimanët nuk do t'i lam të shojnë nga faqe e dheut gjuhën e shejtë të Kuranit e të profetit. I madhi gjithësis pejgamberi ynë, lavdi qoftë mbi te, na porosit të ndihmojmë të mirët, t'u japim dorën atyne që kanë dalë nga rruga. Ka pshat që s'ka përdijet ashtë rëplan njëri. Ka pshat që të mbetë në fytë dhe të zetë rishtimi, ku sheftyrë të speta dhe sytë jeshilta, që të shikojnë si hi dhe shtrinë tur të mpita, dhe ashtu të shtrinë me mbra patejë mbesin, të tani jetën e vetë, deri sa të vdesin. E mbi tha në i risin që sëndi, therin qelën kryshat e minaret e ngurta, profetën dhe shendet në fushqetat të shumë gjyrë të shkëllqenjë. E mirimi mirë fillin djenë të rathti. Mirimi është një jollë pashlyme në balë të njerëzimit, që kalonë në përshekuj. Dhe këtë njollë, kur nuk është e mundshme të shlynë pa qavrat, zonë mykë ndër tempuj.
Lutju dhe i herë, zotit Filip. Bol jam lutur. Po ti lutju dhe i herë, se s'po mbet gja. Mirë, mirë. Nadia mirë. Nadia mirë. Nadia mirë, Kol. Nadia mirë. Si ke njët? Alla s'ke gjithë puna? Bën të ashtë remuj, Miloš. Po si e bën? E qa me ba? Miloš! O, Asimi, si dukesh Asimi? Mirë. Aje mirë. Qashtu? Qa ke nëspiro? Si që kënë punët. Mirë, mirë. Kur paskarë? Dje, erdha me duru për librin, urime. Faleminderit. Një këto ditë do të nisëm për në Spanjë. Ramizi iku. Ashtu? Po ti e paske venës? Do të nisët pa tjetër, Miloš. Të uroj, Asim. Nga ditha vjeshat kem shru deri tash. Ika për në Spanjë do t'ishte nga poemat matë bukra. Te duhet me festu, Spiro. Tash më duhet me shku se më presim fëmijët. Mirë atëherë, shife në nesër. Te kafja e madhe, Miloš. Po, te kafja e madhe, Spiro. Miru pashim, Asim. Miru pashim. Miru pashim, Spiro. Hajde, miru pashim. E prunë në mëngjes nga kisha, zotë mësus. Kush nga ju mund të eqe i popit këtë ikonë? Shejtët nuk e kam venin tu, apo jo? Ja që ju në zotëni. Nuk i pëlqejna? Qa keni kështu pra? Pse nuk plisni? Zotë mësus, ne nuk e marim këto. Po pse? Ne nuk e blejmë, se s'kemi palën. Këto i keni falës. Qa do të thush të ashti? S'kam shka të tham. Po presë më kërkoni njesë se kini thy ligjin të më në premësimin e dikni sa më parë me gjithi konë. Po të them që i konën mos e prek me doras, mos e shkel me kam. Edhe fmit do t'i marë se kanë një javë që nuk bajnë mësimin e Zotit. Fmit shkollën e kanë këtu.
E ikonën nuk e shkela pa ta dërgova. Po që se ju nuk pyesni për ligjet, atëherë unë do të detyrohem të shkruaj në shtyp për këtë veprim skandalos. Ju lutem dini për jashtë. Jashtë del ti, marrë, që përna prish katonin. E sa për ligjet. Ato janë të shajta, mos i zëngoj, se ne... Ne dim ti mësojmë ata. Dim! Unë nuk kam as forës as zemër me shkatru katonin. Unë jam mësus, zati kreplak. Një pa fe! Që shkoj me u bua prifte e të bunë se ishte i biri dresit balkum. Ja që jeti! I dim mirë punë tuja. Këto ligjë shikoti. Unë kujtoja se ti disi maj me të rjepet i derë, por ti ditë këta të hash, edhe bash ligjet vetë. Qoni! Hajde mëre, deli për jashtë! Vasil! Nota! Qoti! Nota! Doktor! Hajde! Ha, Maridia, shpret! Nuk duat të dalë. Shiko se i thamë babës, e vjenet rraj, dil ma mirë mërë si afirë. Letë unë Rafi. Atë paloj tjetë. Dili për jashtë. Dili për jashtë mërë se shkaj e thash prind u kapë në hu. Fëmijët pëjtajmë në hu. Dhe tash, merë një këtë, e dini jashtë se bolë për ju dorej. Tash po e shohim edhe këtë punë. Zotim Sus, a jeni më mirë tash? Do t'ju bjem pakuj? Ja, Jeli. Më vjen keq ndodhisht. Unë nuk jam zemëru me ta. Ata nuk kanë asnjë fat. Shko e thirri li. Sa atë që mërë roj fisnike? 7 lekë, zotëni. Shumë. Sa i domë ti, zotëni? Shumë, shumë e mbanë. Mere 6, zotëni. Po mere për 5, pra. Thank you.
A do një që mirë, zotëni. Po ta sheslish, zotëni. Merë. Mese da blej. Unë jam papun. Po pse, zotëni? Pse? Pse pse është krizë? Ha? I smunda? Kon më ti mat kalmoj para kafes zotni Filipin. Mo çakoj ta. Mos më mbërkit mar. Mos më shty. As kam prek njerë, as kam vjedh, as kam bandon gjë. O zoti polic polem. E ku mort janë ne dëgjoj. Çka kanë o zoti polic? Zotni Filip. Kjo drejsh ku çet kaloj para kafes zotni. Unë ndal. Po do ta çoj bis për ne. Po këta. Ta jon pisa për ne. Lene, do më ablej që mërin. Ah, po pse nuk thumoj që mërin do më ta blej zotni Filipin moj vajs. Mere kalin dhe qaj e mas hotelit, tek po drumi. Urdhëna? Kol, një moj e pak, dhe tiftoj vendin ku me shkarku. Si urdhëna? Doni me ma blej që mbyrin, zotni? Mm-hmm. Zoti Filip, zoti Filip. E mërë kol. A thuhu bëj gjë për mu. Nuk më hiqet nga menja puna jote. E di, zoti Filip, po unë kam fëmijë pa bukë. E, kriza, kriza kol. Nuk u del hesapi njerëzve për me shtu kratë e punës. E, këtë kriz dhe këtë hërdhek. Nuk e majmë nësë njëherë. Subjekt tërjekës, Milosh, he? Kolla po kërkon punë. Si shok të tim, Pelin. Lanton. Ta shpoj e gjenë, zoti Filip. Bane i punë të lavdushme, zoti Filip. Po, bane të mirën hilën det, e në kryp ke me gjetë. Fort bukur e fe, fort bukur. Ate që i bani ti, duhet të bajnë gjdo qytetarë. Malësia është zemra Shqipnis, pra nej duhet të arrujmë të paprekur. Kur vinë malësort me shqit në qytet, mu më duket se ata shesin gjanë maçtre, krynë alësin. Pra nej, po të kisha gjanë dorun, do të nëzirëshe një liqë, që unë alon malësorve më ardhe me shqit në qytet. Po, ju mund të bani këtë ligjë, padrë? Unë jam shërptori për anis. Unë krijoj ligje tjera për shpirtin. Po që se me vargjit e mija nuk mërthej sytë e besimtarve të për anija, unë nuk kam ba kur gjo, kur gjo. Ju keni ba, padrë? Ju keni ba këte, padrë. Zotni Filip, ju kërkoj. Më falle. Milosh, kam shtypjen se disa vargje imban një simbolik jo shumë të qartë. Ti shka me në? Vjeshat e qarta do ndryshojnë të ertët. Për kushtetonët veçanta duhet më nëve. Disa erë edhe mënyrët më skumë. Këtë duhet me kuptu grupet. Unë për vete e mbaj veprën teme. Si një kontribut për përparim shëqnordëm. E me gjithë të ti me ata nuk beprove në nënë maskume, Milosh. Pa nejse. Tashtë të përshëndesim një kentane për në Spanjësit. Uthë në barë, e dalë shfaqe e barë. Falem dhe është. Shfaqe e barë. Idejet që përmajnë vargjet e tua, Milosh, do të më shëjtënojnë në përhut e luftës për lirinë e Spanjës. Sa po më njoftoj? Se njeri afërmi ti prefekturës Shkodrës
I kishtan që të mos i qarkulloj vargjet e lira. Si? Se do të pësoj konsekuenca katastrofale. E, maskarit. E kanë kuptuar rrezikun. Ana do lakët tash po e kuptojnë se po rrushket tokën në kam. Po ti mos u mërzit, Milosh. E unë do t'i qarkulloj. Do t'i qarkulloj vargjet e lira, Spiro. Dal ku dal. Jo vetëm për ty, po për të gjithë ne kjo është një humbje e madhe, Milosh. Dy armiq po matrojnë qefinin e vdekis. Qeveria dhe TBC-ja. Por në thellësinë time nuk të dy armiq nuk i shof. E me gjitha të ti nuk duhet mërzitesh, Milosh. Të kem ramja, ndalimi i vargjive të lira të regon jo vetëm për forcën e mendimit tonë, por edhe për vleftën e veprës tonë. Ti më kupto drejt, Spiro. Jeta ime tash është disi e komplikume. U pash të doktori. Tu qenë e pa mujtu në shkumjen në spitali e shtetit. A i më këshiloj të shkoj në klimë malore. Po shkoj në buk. As njerëzit e mi, por as dhe spinën nuk më kuptojnë. Ndështë të përflas pakër mui, por ti besoj se më kupton drejt, Spiro. Të kuptoj, Milosh. Por më duket se ti këtë gjahë shikon disi me një sy sentimental. Kjo do t'jete përkohshme. Ti do të shërohesh, Milosh. Jo, Spiro. Po të ishte ashtu, unë do të veproj në nëryshe, por nuk ashtë ashtu. A dalim pak. Së mund të rritë do të mbyllëm, se si më duket. Si të dush. E shofë se po të pëlqen ai portret. A do në të adhuroj. Ja, ja. Mos kujto se më dhejnë se të lëshë. Unë të adhuroj me kënejësi. Jo, Spiro, nuk e marë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Despina. Më falë, Milosh, po shkoj pak deri në studio. Milosh, kam përshtypjen se kohët e fundit ke filluar të më largohesh. Nuk e kuptoj, përse? Ti nuk e ndoj fajtë dhe spinë. Midis nesh nuk ka vend për fajtë. Kundër dëshirës teme, unë e shoh që rrugët tona nuk takohen. Unë kërkoj falje për këtë. Arsujet tash i merë lesht më vonë. Nështë a shpejt. Nështë a kur. Po përse du të ndodhë kështu, Milosh? Unë nuk po kuptoj kur gjë. Për deri sa asë njëri nga ne nuk ka faj, përse? Ma thuaj, Milosh. Ma spyt ma dhe spyt.
O grugjët në eshen ditën e fatkopit tem. Kur prirja njënte, e sytë shikojshin si. E ndishe vetën se dhe unë jënë plitë një ndjesi si ti. E në dhe një dhimë sinqert të ndi ushi me zemër të ndrydhën si të fmi. Domën në lisët uja natën vonë. O gru që meshme në ditën e fatkobit tonë. Gjithë shka për i shkom tërsi. Shneti dhe puna. Janë dalune dhe vargjet e lira. Ora i me vjashë dhe ti do të shkërqej si flakadan në rësirën e kësaj nate. Për ditë shof qartë e ma qartë, dhe ndi i thellë e ma thellë. Milosh, Milosh shpirt, shqenë të mjaftë të smunë. Së bëndera për më modër. Do të më kaloj. Jo, Milosh, jo. Ti duhet shko të shërohesh. Asë gjë nuk vlej ma shumë se shnaj tytë. Ka disa gjë në modër. Që vlej ma shumë se shnaj ti. Leni për pak kohë librat. Letërsin. Në gjomotrën. Pusha e këzohu si shokt. Të shohun si vun për qdo pa drejtësi. Mos e vrit vetën kështu vla. Mos. Në fund fundit këtë botë mrapsht nuk e nëreqim në. Mos falë kështu, mëtër. Ti e din që nuk jam pesimist. Po ti po e shef. Se murit me kokë nuk i bihet. Mos falë kështu, mëtër. Ti e din fort mirë që nuk më të bëhem kur deri kënaqën. E në qofë se vuj, ke nuk më bëhem smut. Po më bëhem njeri, kuptu më tash.
por kur të vidita të gjitha kam e qito nimi njyra të bukura që nuk vdesin. Por ato të vidita kam e të mund s'ju. Apo nështë të shekuit me ne prap po talen. Seliria filloi me lulzu dhe ndjej nga dielli alegorik valen. O kangët që pleni reliket e mija, qenë s'keni preku nas një zemër të huj, vetëm unë me ju po knaqem si fëmija. Unë, djepi juj, ndoshta borri juj. Gjoni mirë përshua bura. Jo. Esim edhe pak. Mos ashtë mami e t'hipin kallë, zëtë një milë. Te shë ati majmë lakë. Le t'hipin mami e motë, Ravni. Jo, nuk jam e lodhën. Këtej pari është një burim. Aty ulemi dhe pushojmë. Pak larg, por klima është shumë e mirë. Shëndet kesh. Se njerëzia në këto anë vujnë më shumë nga unë. Edhe në këto bjeshkët tona që dikur kanë kënë lëterët apo të ozëve të perëndive? Tha gja, Milosh? Jo, ku gja? Shpejtojmë, se koha po prishet. Mos e shkel heqi to zana. Mos e shkel heqi to zana. Mos e shkel heqi to. Mos e shkel heqi to. Mos e shkel heqi to. Se shekulli i zet, a shekulli i apatozës misrit. Hajt more, qka përre, tu morën vëshje. Nuk meriton, shkemo. Hajt more nisi. Mas në lënë vëpun, pa hajt se du me punu. Hajt. Ti e kelpi blesh, e? Si vëllazit. O, sa ke du shpija, more? Din vëzit. Ha, hajde afro. Cilë tjetër. Ashtu, hajt bolike, nisu. E t'ja punë një dorin e kamen në të mangë nisi për jomon me bukë përë. Hajde tjetëri. Hajde tjetëri, shpej. Këpa shërë, Marti, këpa shërë. Më dhe më rralë dhe rrivur të atë. Nuk i mjaftonë që po lagimi për ju. Hajde tjetëri, hapa shërë. Me lehe, zotë një. Ojo. I qeverisi e ti? Ja. Ashtë se mos je i qeverise, a i zotë një atë jem lapa misër. Mu më qujnë nu, pali. O pse të lapa misër? Pa i bana gabim se e ku nështova. I thash se ata dysa hana misër që i hilë të në thesin e ti, të mi jepë të mu. Ma ne imla dhe pa kur gja. Hajde, mërë, lëvizti. Lëviz, mërë. Hajde, shpetë, hajde, qapret, ik. Milosh. Eja ti ki, Milosh. Se këtu të bëna djaku ujë. Bornia këtu matet me një okë misë. Tiki, Milosh, u bam qullë. Iki, Milosh. Pa dhe mërë tjetëri, hajtë shka për ti.
Hajde, lvizni. Zot një Milosh, nuk ban mirë që del. Keme uftof? Nuk mund e me ne shtriavni. Edhe ti mjafti ngule këta hunjë pa krena. Uli, uljat. Ju lumë që ndurë të fmi. Mjaftë keni punu për sonë të natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë, zotin. Natën e mirë. Janë të nu palit. Ty dy vjen keq se vunë ma te për tjertë se për vete. Zoti kryemësues, zoti kryemësues! Një letër na e dha postieri. Qasht, Milosh? Një letër nga revista Bote Re. Mi kam bëtu të regimet. Po kësë janë ka si arisë, Milosh? Unë kujtova se ishte. Ti shqesohesh vend e pa vend, motër. Tash, shkoj e blion në incendi në vëcrakve se nuk mund t'i shokështu. Qe, këtu ke do franga. Zotnia është inspektori arsimit. Urnoni, zoti inspektor. A ka kush në e pyti? Meli. Urde. Zotni, për Shqipnia, ku është? Për Shqipnin, do t'ju plasë mësimin tjetër. Tash për tash po adiftoj. Qe? Kjo është Shqipnë. I sa e vocër. E vocër e vocër, sa me zishien. Po si zotni, ka që vocër e Shqipnia? Vetëm Skënderi sledgja. Më shikon në dritën e synit me sytë e ti të mençëm, si me thanë. Zotni, shpëto situatën si tjera herë që ke shpëtu, kur kemi folë për mjetë e teknike të bujësisë dhe shkaku pëse si kemi. Kur kemi folë për komoditetet e jetës të cilat si kemi, e di se në nese Shqipnia në globë kam u rritë, kam u bakush e di se e madhe prej dorës në dojnjenit nga shqipët e klasës. Shqipnia nuk është e vogël. Shqipnia është e madhe. Si t'u shpjegoj mësuesi? Shqipnia është e madhe. Po t'u pjeston dhe ndër njerës sa jemi. Se cilit pre nesh, do t'i binde shumë ma te për tokë nga sa u bjen njerëzve të disa shteteve të Evropës.
Po pse pra e kam vizatu kaq të vocër? Me lev? E Skënder. Po të jetë kështu, zotim sus. Pse ne jemi më të vorfën së shtetet e tjera të Evropës, si shna keni thënë vetë ju? Mjeft! Që janë këto pytje, zotë i kërëm sus? Mjetë kanë drejtë pyesin. Tu nuk kanë zgjatë keqe. Ne geografi përbëjmë. Kjo nuk është geografi, zotë i Milosh, por politik. Nuk është politik të tregoj fëmijëve në globë se ku është Shqipnia. Po ku e din fëmija se ne jemi shteti më i vorfën në Evropë? Nuk e ke thanë fëmijëve se Shqipnia në altë mallnis po lulëzën e zbukurohet? Ta shti për mund çdo gjë është e qartë. Të vumë në alë, zotim sus. Ska gja, mos u bani mërak. Ta shkone e luni. Topin e keni në dhamën teme. Hajt, Lill. Skënder, shka të i dhushë mësusit? E pra fëll. Nësë të drej. S'kim kur gjazët një. As tokë, as vigla punë, as shpit pastra. Jemi të vegjër, zët një. Mirë, Skënder, mirë. Tash. Shkoj luj me shokët. Më kishit kërku, zotni nëm prefekt. Hajde, se po të pritshim. Inspektori është shumë i shqetësum. Ju po bani politikë kundër regjimit tonë. Zotë mësuese, din se na po bëjmë gjithçka që shkolla jonë të ngjallë kombëtarizëm. Që kombi ynë të përparoj. E me gjithë ato fëmijët kishin të drejtë. Jeta është shumë më hidhë se që shifni ju, zotëni inspektor. E kush përgjigjet për këtë? Zotëni mësues, për shkak fatësinës nuk u banë të lashtat. Me zjedhate në Altmanija, me zemrë bujare, nuk i la fshatartë në ordin ujët, u shpërndau misrë. Po, zotinim perfekt, po. Në nesre kur të korat të jenë të bodhshme fshatarët kanë me korë topa, e kanë me hangër hekur. Milosh, një i ku t'ka këshillu t'mos ledzosh. E si t'a kale konë në rysha maj motër? Zotni Milosh, henu. Hajde, nue. Po ata i fjallë me ju. Urna e falë në pali. Milosh. Po dhe ishe futemi më rëna se po freskohet. Po mirë. Hajde në. Hajde në. Erda me të provtesha që u bleve fëmijëve të mi. Unë nuk deshte me të bëmë e torpë në pali. Fukaraleku nuk dënë mëshirë, zotëni. Njerimi nuk dënë mëshirë. Por dënë vetëm të drejtë. Mëshirë.
bi bastard e hetën me dinak. Ai do na ulën në pali. Zotin mësus, e deshta e nërë prej të jetë. O, na e valë. Du me më shkru një lutje për me hinë gjandarë. Gjandarë? Po më shtynë halli, mërë zotni. Në firën korë që thornë se kanë plasë kërë ngëritje. E qeveria kërkon gjandarë. E kushta ka thonë dhe këte? Po i një nën punë që shkru të gjandartë. Por në nuë? Falimderit, po, unë nuk du. E ti donë me shku me shtyp shok të tua. E mund nëllë që një në punës mos i api misë një malsori si ti. Malsori e shanë qeverin. E ti shdo t'i baje. Shdo t'i baje në bali. Një atë motë që u që u bajraku. Son gjarë shpirti, më nësot një mësus. Se ka vra pengën. Në në punëshin që shpërdan të mizu. Se mor, në e pali e vrau? O që besa nuk di që në marrë. E përshdo, përshdo, përshdo! Tata, tata! Përshdo. Urat nuk qajnë, urat. Thank you.
që edhe një viktim tjetër e Uris. Merë një dhe qonje në qytet këtë shtatore. Vendosë një një sheshë. Dhe si përmendore kushtoj një ndokujt, kushtoj një ati që ka ma shumë merita për këtë vend. Po, ndoj ministri e deputet janë ndokujt tjetër. E në rrasë se nuk gjeni ndë njeri që ka merita të mjeftushme, atëher kushtoj një ati që ka merita ma pak. Për njësë klasike. O, si nuk kam një grush të fuqishëm, malit që heshtë mu në zemër me janë gjesh, ta shofë si drillet nga grush të palishëm, e unë të knaqen të gjesh. Kam besim, Spiro. Kam besim se vegimet e mia do t'i verifikoj zhvillimi ma voshëm i gjarjeve. Sa i lumë të ndo t'isha po t'a prekshik këtë konstatim, ti do të shërovesh, Milosh. Miru pafshi, Milosh. Lumë të mirë, Spiro. Lakun e lam në shetnin e ti, e qumë grushtin për me luftu ndë luftët reja dhe me fitu. Na të birë të shekullit ri, me hovin tonë e të ndezën pesh, ndë luftët reja kemë mundesh dhe përfitore kemë me rafli.